Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar mufti I Kosovës, nderuar praneshëm, nderuar familjarë. Me një ndjenjë veçantë përgjithësie dhe nderimi, e hapim sot këtë rrezë shkencore kushtuar jetës, veprës dhe trashëgimisë së njërit prej beve më të ndritër të popullit tonë, Ali Efendi Jakupit. Një figurë që përfason ndër simbolet më të qarta të përkushtimit ndaj dijes, fesë dhe kombit. Për fat të keq, për dekadat me radhë, ai mbeti I heshtur në adhe, ndërsa u nderua dhe u respektua në mërgim. Ky aktivitet akademik nuk është vetëm një homazh ndaj një njeriu. Ky është një reflektim mbi një brez të tërë dietarësh shqiptarë, që si pasojë e pushtimeve, ideologjive shkatruese dhe regjimeve të huaja, u detyruan të jetonin e vepronin jashtë rrojeve të tyre. Mirë po, ata bartën në shpirt e mendje, jo vetëm mallin për atë dhe, por edhe përgjegjësinë për ta ruajtur dhe përquar në formën më të mirë trashëgimin fetare, kulturore dhe etnike të shqiptarëve. Ali Efendiu lindi në një ambient të thellë arsimor dhe fetar në qytetin e Gjilanit, në një familje me rreth të fuqishme në traditën e dijes, nga dera e njohur Shkodra, që kishte dhënë personalitetet të shquara, si në rrafshin kombëtar edhe në atë fetar. Ndërta, Spikat Haxhi Jusufi, mufti I njohur janë Marakës. Arsimimi dhe edukimi I tij filloi çherët në xhirin e familjes, nën kujdesin e teatrit Hysén Efendiut, imam dhe hafiz I njohur në qarkun e Gjilanit. Ai që në femëri u rrit me frymën e dijes dhe disiplinës fetare, duke përvetësuar Kur'anin dhe bazat e shkencave islame që në moshë 3. Formimin institucional e vazhdojnë 2 medrese të rëndësishme të kohës, atë Atikut në Gjilan dhe medresën në Shkup, të cilat drejtoheshin nga modernistë të njohur të shquar, jo vetëm për përgatitjen e tyre të lartë fetare, por edhe për përfshirjen aktive në çështjen kombëtare. Këta mësues ndikuan fuqishëm që formimi I Ali Efendiut ishte I plot, së në dijet fetare, ashtu edhe në ndërgjegjjen kombëtare. Kulmin e studimeve, s'ka dyshim, se Ali Efendiu arriti në Universitetin Prestigjioz të Al-Azharit në Kairo, ku një me figurat mëdha të mendimit islam të kohës, si Mustafa Sabri, Mehmet Kefserin, Hasan el-Banna e tjera. Pas përfundimit të studimeve, kthimi I tij në Kosovë pamundësua nga pushteti komunist, si shprehi vetë Ali Efendiu, sa të jenë komunistën në pushtet, nuk kanë ku kthehen, nuk kanë ku. Ali Efendiu ndishte me vëmendje zhvillimin të rrugës shqiptare dhe komunizmin e shihte si fatkeqësi më të madhe për shqiptarët. Ai theksonte, komunizmi është e keqja më e madhe. Shqiptarët duhet ta kuptojnë se komunizmi është kundër interesave të tyre. Vetëm pas rënies së tij do të hapet një faqe e re. Ndrimi I regjimeve politike në Jugosllavi dhe më pas edhe në Egjipt e la atë në një pozitë vështirë, mes 2 pamundësive, pa dhe pa sistem institucional që të pranonte, por Ali Efendiu nuk u dorëzoi. Në Turqi, ndosë nuk mundi të punonte në institucionet fetare fillimisht, për shkak të mosnjohjes së diplomës së Azherit, ai gjeti format e tjera për të shërbyer. U bë komentues I veprës madhore të Imam Gazalit dhe mësues I shumë brezave, të cilët me shumë prenari, e të sot e kësaj dite quajnë profesori ynë. Kjo është një dëshmi se dia vërtet nuk një kufi formal, por rezon përmes përkushtimit dhe thellësisë shpirtërore. Ali Efendiu është një poliglot, një si rralli arabishtës, osmanishtës, persishtës, shqipës, frëngjishtës dhe serbishtës, dhe një autoritet I pakontestueshëm leximin e burimeve klasike islame. Ali Efendiu ndroi jetë vitin 1988 në Stamboll, larg venditjes që aq shumë e deshti dhe e përmalloi, por I rrethuar me dashurinë dhe respektin e nxënësve dhe të miqve të tij. Sot pas dekadash, ne kthehemi te ai, jo për ta kujtuar, por për ta ripozicionuar në ndërgjegjën tonë kombëtare dhe fetare. Fillimisht me botimin e përmbledhjes kushtuar jetës dhe veprës së tij, që tash e kemi në gjuhën shqipe. Dhe me këtë rrezë shkencore, ne përpiqemi që të shtyjmë një pjesë të borxhit ndaj atij njeriu. Po bëjmë atë që historia nuk arriti të bënte në kohën e duhur.
të jepte respektin dhe vendin që i takon një figure të madhe. Nderuar pjesëmarrës, kjo tryezë nuk është fundi i një përpjekje. Është fillimi i procesit të rikthimit. Rikthimi Ali Efendiut kujtesën tonë. Rikthimi brezit të tij në historinë tonë. Dhe rikthimi i dijes së vërtet në qendër të jetës sonë arsimore, shpirtërore dhe kombëtare. Në këtë rast, ne të shprehemi njohjen time të thellë për gjithë ata që kontribuan në realizimin e këtij aktiviteti. Në mënyrë të veçantë falenderoj Muftion e Kosovës, Naim Efendi Tërnava, i cili pas një hezitim mbështeti iniciativën për ndriçimin e figurës së Ali Efendi Jakupit. Fillimisht përmes botimit në shqip të veprës së studiosit turk, Dr. Necdet Yilmaz, një përmbledhje që tash e kemi në duart tona dhe përbën një burim themelor për njohjen dhe studimin e jetës dhe veprës së këtij dietari të shquar të botës islame dhe shqiptare. Dhe tani përmes organizimit të kësaj tryeze shkencore të kushtuar jetës dhe veprës tij. Le të jetë kjo një ditë, një thirrje për të mos harruar më, por për të ndriçuar, nderuar dhe kujtuar kujtesën tonë të përbashkët. Zoti mëshiroft Ali Efendi Jakupin dhe na udhëzoft që të gjithë të jemi bashkë të drejtë trashëgimisë së tij. Ju falenderoj për vëmendje dhe ju uroj punime të frytshme.